këtë dil në emisionin Familia Ime, do të diskutojmë për rëndësine familisë së hershme. Sa ka rëndësi ndarja e përgjërsive në qift në edukimin e të vegjelve? Nga cila mosh fëmiu fillon të kuptoj për regulat e përcaktuara edukative? Për këto dhe shumë çka tjetër, në studio do të flasim me Rita Selimi, asistente në Departamentin e Punës Sociale në Universitetin e Prishtinës. Edukimi në fëmijërinë e hershme është mjaft i rëndësishëm një për zhvillimin kognitiv të fëmijëve, por tjetër edhe në zhvillimin aspekt social dhe të sjelljes. Ardian Ndrecaj, prind. Nuk kisha thonë që është baba i mirë, më thonë kisha thonë është baba normal, i cili i merr përgjegjësinë e vet që e ka mrena familjes edhe mrena shtëpisë. Rina Ramadani, nën. Fëmia është inspirim për jetën, për punën, gjithçka që bën ekivullnetin ndryshe. Familia Ime, emision me Mirjeta Morina.